Më e dashur Arinire Publika sonë, ne jemi lindur e rritur bashkë me pavarësin që na sollën prindërit, gjyshërit e gjyshët tona, për të cilën dhuruan gjithçka që patën nga vetja. Ata i falen Kosovës gjakun, mundin si dhe vitet më të mira të rinis, në mënyrë që ta gëzojmë çdo të mirë që e kemi sot, dhe për këtë ju jemi falendërues për jetë. Tash, prindërit, gjyshërit e gjyshët tona nuk po kërkojnë shumë nga ne. Ata thjesht duan që të bëjmë pranore punën tonë. E këtë mu të arrim për mes vendimeve që i marim në jetë. E bekuar me popullsin më të re dhe më të shëndosh në Europë, Kosova përdete më shumë për tërheq investime nga jash në fushën e shërbimeve outsource. Për mes aftësimit në marketing digital, menaxhim të rrjeteve sociale, programim, zhvillim të aplikacionet, siguri kibernetike e në shumë drejtime të tjera, ti nuk je konkurent vetëm në tregun e brendshëm të punës, por edhe në atë të vendeve më të zhvilluara perëndimore. Platformat e vetëpunësimit, sikur se është platforma Upwork, të lidhën me punëdhënës edhe për të oqeanit Atlantik, duke punuar nga shtëpia jote. Dijen dhe informatat për çdo gjë mund t'i marrësh në internet, në YouTube, në kurse online falas e në shumë burime të tjera. Me pak investim në vete, ti përshtatesh tregut të punës e vendos vetë potin e jetës tënde, si dhe përcakton atë se kush do të jesh në të ardhmen. Po, ishin të tjerët ata që e sollën Republikën tonë deri këtu. E juna është të vazhdojmë rrugës tyre e tua përcjellim brezave që vijnë edhe më të mirë se që kemi sot. E këtë mund ta bëjmë vetëm bashkë.